Arkipelagu Gulag është një nga kryeveprat e shkrimtarit të njohur disident rus Aleksandr Solzhenitsin. Romani i përkthyer tashmë në shqip vjen mes librave të rinj të javës. Botimi voluminoz që përshkrua Bashkimin Sovjetik nga viti 1918 deri në vitin 1956 konsiderohet si rrëfimi i asaj çka ishin aso kohë kampet e internimit dhe burgjet famkeqe, të përjetuara nga vet Solzhenitsin, i cili u nderua me çmimin Nobel në vitin 1970 dhe vetëm 4 vite më vonë u dëbua nga ish Bashkimi Sovjetik për të jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bashkë me këtë roman të disidentit rus në Shqip përkthehet e botohet këtë javë një tjetër libër i rëndësishëm i letërsisë botërore. Është fjala për pseudonimin Jacques Casanova de Saint-Galat, i njohur ndryshe si Giacomo Casanova. Kujtimet e aventurierit italian nga viti 1725 deri në vitin 1798 vinë për herë të parë të plota edhe në Shqip. Autobiografia e konsideruar skandaloze është një burim i fortë i normave zakonore dhe asaj çka ishte jeta shoqërore europiane përgjatë shekullit të 18. Në gjininë e librave thriller botohet nuk duhet të flej shkrimtarit britanik S.J. Watson. Autori debutoi për herë të parë me këtë roman në vitin 2011 dhe u kthye menjëherë në bestseller. Ndërsa në gjininë e librave roz vjen një tjetër roman i autores së njohur amerikane të Sex and the City dhe Xhungul Buzëkuqesh. Candace Bushnell përkthehet me Bulevardi i Pest. Mes të rinjve të javës publikohet edhe ky libër utilitar nën titullin 100 teste për të stërvitur kujtesën nga Dr. Bernard Kreuzil.